E kuptaj. Edhe një pyetje kam për Maqedoninë e Veriut, edhe atje ujrat nuk duken as pak të qeta. Fillojnë diskutimet për gjuhën shqipe, përveç për plasjeve që Mali i Zi, nuk e dim nëse, falë që Maqedonia e Veriut nëse është strategjia apo jo me Bullgarinë dhe me Greqinë, por duket se piksynimi kryesor janë shqiptarët aty. Duke qenë se ka edhe një zëvendës kryeminister që vjen nga që është krau djati Vučićit edhe në Maqedoninë e Veriut. Po. Për fat keq në Maqedoni tashmë kishim paralajmëruar se do të kishim telashe pas zgjedhjeve dhe ishte shumë e qartë se krahu pro-serb atje është forcuar dhe ajo VMRO-ja që historikisht njihej si pro-bullgare tashmë është krejtësisht pro-serbe. Serbia po punon në drejtim që të shndërimit të Maqedonisë në vasalet të saj, në tërsinë e saj, po thuaj se ngjashëm me Malin e Zi, por çështja ndryshon se në Maqedoni është e qartë një pjesë solide e korpusit të popullsisë atje janë etnikisht shqiptar dhe politikisht të organizuar që atë që kanë fituar me marrëveshjen edhe atje të Ohrit, nuk do të tolerojnë që ta humbasin. Pati provokime në këtë drejtim me ndryshimin e tabeles për shemë në Blac në kufirin me Kosovën, me largimin tinzar gjatë orëve të natës të tabeles dhe që u detyruan pastaj gjatë ditës të asilin